Mi mbrëmë të dashur shikues, ja ku jemi takuar së bashku në emisionin e Botën e Kjas, edhe këtë të shtunë, ora 20:00. Në fakt, këtë të shtunë mendova që të sjell një temë pak sa më ndryshe se herët e tjera, sepse më pëlqeu që këtë të shtunë të flasim për jetën, për karrierën e një regjisori, regjisorit Kristaj Qianushi. Përpara sa të takojmë në studio të ftuar, do të lexoja një pjesë të biografisë së tij, një pjesë të jetës së tij, sepse sonte do flasim shumë gjatë edhe do ta pyesim pak më gjerë rreth jetës së tij. Kristaq Sotiraq Janushi ka lindur në qytetin e Tiranës më 11 shkurt 1953, ku ka mbaruar edhe shkollën fillore, të mesme dhe institutin e lartë të arteve, dhe ka kulturë i profilizuar në regjizur në vitin 1975. Në vitin 1975 dhe në vitin 1982, punoi si drejtori shtëpisë kulturore Tropoj, ku gjatë punës së tij ka marrë dy çmime në festivalin folklorik të rrethit Tropoj dhe një çmim në teatrin e vënë në skenë nga ai. Në vitin 1982 kthehet në Tiranë ku merr pjesë si organizator në dy aktivitete madhore, si 40 vjetori i Ushtrisë Popullore dhe Kongresi i Tetë i Rinisë, ku për punën e tij është vlerësuar me diploma nderi. Në vitin 1982 deri në vitin 1986 punoi në fshatin Zalldajt si përgjegjës i shtëpisë së kulturës, ku ka fituar çmimet e parë në festivalin folklorik të Rrethit dhe dekadat e majit. Në vitin 1986 deri në vitin 1995 punoi si drejtori i shtëpisë së Rinisë numër 1, ku ngriti grupin orkestral me këngëtar. Në vitin 1996 deri në vitin 1997 punoi si administrator i Partisë Demokratike nga Dega Tiranë. Nga vitin 1997 deri në 2002 ishin punoi si drejtori televizioneve, si Televizion Arbëria, Nesër TV, Real TV, Adriatic Televizion. Nga viti 2000 deri në 2013 ka punuar si korrespondent i RAI dhe nga viti 2002 punoi si privat rrugën e dokumentarëve. Unë këtu i kam të rreshtuar dokumentarët, por do doja ta pyesja pak më gjerë profesorin. I themi më një herë mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se ju gjeni në emisionin. Profesor, mirëmbrëma. Mirë mbrëma, mirë se u gjeni emisionin tuaj, suksese në radion tuaj, dhe ju uroj për këtë intervist. Shumë faleminderit. Në fakt, është kënaqësi për mua që të kemi në emisionin tim në Botën e Kjas, sonte, dhe në fakt, a që më pëlqeu më tepër që da nisim të bisedë së bashku, është të të pyes për fëmijërinë. Si ka qenë fëmijëria juaj, profesor? Fëmijëria ime ka qenë si fëmijëria e çdo njeriu tjetër. Po unë që i vogël me fjalë kam qenë i apasionuar me aparate, me që se edhe i kisha në dorë. Dhe vazhdimisht me fjalë, sidomos kur e arrita në mbarova 8 vjeçare dhe të mesmen, e kam përdorur. Kam përdorur lajka, kam përdorur fet, kam përdorur aparatet rusë. Kurse në mbarim të shkollës së mesme, kam pasur një aparat gjerman që ishte shumë i mirë. Dhe më të vazhdova disa fotografi, desa yra në institut. E kuptoj. Më trego pak më gjërë, cila gjë të bënit të lumtur gjatë fëmijërisë tënde? Gjatë fëmijërisë time ka pasur plot gjëra. E para punës, unë në fillim pasioni him ka qenë në fjalë që të bëhesha aviator. Po siç janë hëndrat e fëmijëve, ndryshojnë nga momenti në moment në fjalë. Më vonë në të mesme, edhe në 8 vjeçare kam qenë i apasionuar mbas kimisë. Dhe pjesë kam drejtuar shumë emisione edhe në televizion kimie. Më vonë pasioni kaloi te arti dhe mbaroi në Institutin e Arteve. E kuptoj. Çdo fëmijë në përgjithësi ka shumë qejf ngjyrat. Cila ka qenë ngjyra jote e preferuar në kohën e fëmijërisë tënde? Nuk kam pas preferencë ngjyrash. Të gjitha për mua kanë qenë njësoj me fjalë. Mund të ishte i çik jeshilja që ti jetë jep gjallëri, por ai kuqe. Okej. Në fakt do doja një këndvështrim tuaj, një mendim tuaj se çfarë do të thotë të realizohet një dëshirë kur je fëmijë dhe një ëndër kur je i rritur. Do kur je fëmijë e fëmijë ke plot ëndra. Edhe jo të gjitha ato ëndra me fjalë realizohen. Kurse kur rritës mësaj, ndryshojnë shumë gjëra, ka shumë preferencat tjera, edhe unë në fillim mbarova institut në arteve dhe punova në Tropoj. Në Tropoj ati isha përgjegjës i kulturës
dhe u mora me kulturën, duke fituar çmimet para në festivalin folklorik të Rrethit dhe duke u përfaqësuar në festivalin e Gjirokastës. Ngrita dhe një grup teatri me aq mundësi sa kishte Tropoja dhe këto ishin mundësitë. Pasi ku erdha në Tiranë, ndryshojnë tjera probleme, do ndeta dispozicion, si që ishte koha të sa të gjendë i vëndi, u mora me dy aktivitete goxha të rëndësishme, si që ishte 20 vjetori i shtrisë dhe Kongresit i Rinis. Basi marova këto, më doli vëndi, shkova në Shqipëri. Ati isha përgjithësi i kulturës, ku u mora prapë me aktivitetet e kulturës. E kuptoj. Atë është realizuar çdo ëndër që ke patur? Jo, çdo ëndër realizohet, sigurisht, në fjalë. Po me mundë, me punë, me fjalë, çdo gjë arrihet. Unë kam kaluar në shumë faza, do shkova në Tropoj, u mora me artin popullor, me folklorin. Ku erdha në Tiranë, prapë u mora me folklorin. Kur kalova në shtëpinë e Rinisë, atje krijova grupin e parë instrumentist, ku kisha shumë emra të njohur, si janë për shembull Redon Makashi, Bedar Sejko, Artyola Toska e tjerë tjerë. Më vonë fillova me televizionin. Gjithnjë kam kërkuar në vetvete. Edhe jo çdo gjë të plotësoj atë, sepse ai që ishin mundësit. Po, normalisht. E kuptoj. Në fakt, profesor, të doja ti merr një më vash gjëra me qetësi sepse kemi shumë për të folur. Në fakt, doja të dija se kush nga familja të ka mbështetur që të vazhdosh në rrugën e artit në veprimtarit në ëndra që ti doja. Nga familja nuk më kam mbështetur njeri, po çdo gjë e kam kërkuar vet. Çdo gjë e kam kërkuar vet. Kurse në institut arte, sigurisht më mbështeti familja. Po, patjetër. Kurse do të thonë që janë kërkues ndaj vetes. Në Tropoj, unë e kisha familjen afër që të më ndihmonte. Kështu që çdo vendim, çdo gjë e merr nga vet, edhe në supal, po prap, edhe kur ashtu shkon te shtëpia e nis, po prap vet, më thjesht. Shumë ndihmë i kam marr vet. Profesor, nuk ka penguar njëri, nuk ka penguar njëri nga familja, as nga gruaja, as nga fëmijët, as nga mamaj ose babaj, të gjithë kanë qenë dakord me gjëra që bëja unë. Duke qenë që më fole pak rreth kohës së shkuar e familjes suaj, më treko ndonjë nostalgji, ndonjë gjë të mbetur në mendje nga ajo kohë, dhe çfarë do doje të ktheje pas nga familja? Çfarë do doje ta ndryshoje? Po të kthejshim prap pas në rini, asa shumë gjëra duhet të kisha bërë. Si që ishin ëndrat e fëmijës, desha të bëhesha aviator. Ajo ishte dëshira ime më e madhe. Po, dëshirat ndryshojnë me kalimin e moshës. Masaj, duke u rritur, kaluam në gjëra të tjera, filloi fotografia, filloi arti, filloi muzika, ishin shumë gjëra të tjera, më mbrapa. E kuptoj. Në fakt, tek pjesa e fotografisë do ndalemi pas pak, sepse do të pyesja në fakt për dokumentarët që ke realizuar si regjisor, si operator. Më pas do të kalim tek pjesa e fotografisë, që është më e fundit. Profesor, e përmenda pak më lart që nga viti 1975 deri në vitin 1982, ke qenë drejtori i shtëpisë kulturore Tropoj, ku mes këtyre viteve je vlerësuar me dy çmime në Mosgaboj. Na fol pak për këto dy çmime. Dëgjoj, tropojësit edhe tropojanët janë shumë të talentuar për sa i përket artit. Edhe unë atje gjeta një bazë goxha të mirë, më thënë. Kisha zëvendës Shaban Mullën. Shaban Mullën ishte artist prej natyre, kërcente, këndonte, i binte e fyëllit, i binte e qiftelis, i binte daunës. Do ishte familje artistës. Edhe unë shfrytëzova këto talentet të këtyre njerëzve, më thënë. Plus me fjalë edhe më ndihmoi shumë edhe shkolla e mesme bujësore që ishte në atë kohë, që kishte atje mbideshin nga të gjitha anët e Tropojës dhe ishin, si të thuash, ajka e nxënësve më të mirë. Dhe ne vilnim vallet dhe këngët që i shfrytëzonim nëpërmjet përgatitjes së këtyre vajzave dhe djemve të rinj. Edhe gjithnjë
tropoja e vjetër, po flasim tropoja e vjetër, kooperative bashkuar tropoje, ishte, kur shkonte në Baramcur, gjithnjë pritej me entuziazëm dhe gjithnjë fitonte çmimin e parë. E kuptoj. Në fakt, unë dhe dëgjuesit jemi aq kurioza që duam të dimë emocionet e atyre çmimeve, si e ndjerë dhe duar tërkitjet asaj kohë, se sot, në fakt, nuk le të themi që nuk është se ka shumë duar tërkitje në për aktivitetin e për skena, sepse gjithen duke filmuar me telefona. Në tregoj emocionet e kohës kur e vlerësuar, si e ndjerë duar tërkitje që ke marrë nga publiku. Komentet. Dëgjoj, në atë kohë ishte ndryshe me fjalë. Çmimi nuk ishte individual. Do në çmimin e menim si grup, edhe gëzimi shpërndajt e të gjithë, shpërndajt e këmua, shpërndajt e zëvënsi im, shpërndajt e instrumentistët, shpërndajt e valtarë, do në gëzimi ishte i përgjithshëm, nuk ishte individual. Ashtu ishte koha atëherë. Nuk fue me fjalë e mori Kristaq Janushi, e mori grupi tropojës. Pa. Në fakt, po të vitë profesor, në 1982, ti kthesh në Tiranë me projekte dhe punë të pafundme. Si do erdhi ajo ofertë, unë do të përmend dhe një herë që ke marrë pjesë organizator në dy aktivitete madhore, si 40 vjetori i Ushtrisë Popullore dhe Kongresi 8 i Rinisë. Na fol pak më gjerë për këtë kohë. Tanë, dëgjo, atëre ka qenë një periudhë që kushdo që kthehej, nuk fillon dhe pun direkt, po sa ta ape e vëndi punës, sepse këshu ishin kushtet atëherë, dhe një profesori im i institutit, i cili tani ishte bërë shefi i seksionit kulturës, më tha, Kristaj, sa je, me fjarë këshu, bosh, mund të vish edhe të futesh në këtë punë, me fjarë. Spirë Gjikondi quaj profesore dhe që ishte shefi kulturës, më futi, me fjalë, në këtë rrugë, me fjalë, për krimin e, donë, isha, me fjalë, organizator, sepse mirë isha me dhe gjithë artistët, dhe kur them me gjithë artistët, Tirana atëherë nuk ishte me 2-3 artistë, kishte çdo ndërmarrje, kishte grup artistik, valtar, këngëtar, instrumentist, dhe në 20 vjetorin e Ushtrisë ishte një trup për 2000 vetësh. Dhe ky koncert është mbajtur në shkallët e Universitetit Tiranës. Ishte një nga koncertet më madhështore. Dhe ata më aktivizuan në këtë event, më thënë. Ishte një event goxha i mirë dhe ishin të gjithë artistët më të njohur të Shqipërisë. Pas kësaj, u aktivizova prapë me Kongresin e Rinisë, i cili edhe ai u organizuar në Pallatin e Kulturës, ishin tre sala, ishte sala e Teatrit të Operës dhe dy sala në Pallatin e Kulturës, dhe ishin tre koncerte të ndryshme, me fjalë, për Rinin në atë kohë. Pas diku tek 7 vite, në mos gaboj, ti e kthyer në Tiranë, pas qëndrimit në Tropoj. Sa të vështirë e ke patur largimin nga malet e bukura Tropoj, sepse mendoj që 7 vite është shumë për të mësuar. Nga Tropoja? Pa. Tropoja për mua ka qenë një shkollë e vërtet. Sepse unë isha një djalë nga kryqiteti që shkova në një vend që ishte shumë larg Tiranës, edhe asë mund të imaginoja se kush ishte Tropoja, dhe si ishte Tropoja. Po kur shkova atje, unë me fjalë kam respekt për ata njerëz të mrekullueshëm, për atë natyrë të mrekullueshme, për dashamirësinë që kishin ata ndaj meje, edhe unë që kam ndaj atyre. Kam kujtimet më të bukura nga Tropoja. Në momentin që, pra, do më dhëmë pyetja ishte në momentin që ti vendose për të kthyer në Tiranë pas punës që kisha për të bërë. Sa të vështirë kishe të largosha nga alpet e bukura të Tropojës? Ah, më kisha shumë dëshira, kisha dëshirë të merresha me teatrin, kisha dëshirë me fjetë futesha në institucionet tjera, po mundësit aqë ishe me fjetë dhe këshu që
kur erdha në Tiranë shkova në Saldajt, nga Saldajti pasaj në 86-ën ku bëra drejtori i shtëpisë rinis. Në shtëpinë e rinis pasaj organizova një grup instrumental dhe këngëtarësh që ishin nga më të mirët në Tiranë mbas orkestrës së Vladimir Kotanit. Në momentin që nga viti 1982 deri në vitin 1986, për 4 vite ke punuar si në fshatin Zaldajt, në si përgjegjës si shtëpisë kulturës, ku ke fituar çmimin të parë në festivalin folklorik të rrethit dhe dekadat e majit. Në mos gabojmë. Po. Më tregon pak rreth kësaj eksperiencë, 4 vite rrjesh si përgjegjës si shtëpisë kulturës. Tani, puna me kulturën nuk ishte diçka e re për mua, mbas 8 viteve ndropoi ajo në Saldajt, më duke, më duke diçka e zakonshme. Edhe aty ngrita prap grupin e Saldajtit, dhe ndoshta mund të ishte grupi më i mirë në rrethin e Tiranës, për sa i përket valleve, këngëve edhe instrumentave. Edhe gjithnjë duke pasur atë pasioni që kisha në tropoje, punova edhe në Saldajt. Dhe me atë pasion, unë dinje gjithë një në grupet më të mira dhe përfaqësohesha në dekadat e majit edhe për festival folklorik. Në fakt, unë e përmenda që nga viti 1997 deri në vitin 2002, ke punuar si drejtori i disa televizioneve. Në fakt, unë do të pyes për këtë eksperiencë, por do doja të dija të mirat dhe vështirësitë që ke hasur. Tani, për nga televizionet, unë atëherë punoja tek shtëpia e rinis. Edhe mu bë një propozim nga dy italianë. Ata deshin të bënin televizionin e parë, që ishte Telearbria atëherë. Dhe unë bashkëpunim edhe me Partinë Demokratike, sepse ishin dy, ishin italianët, ishte partnerët shqiptar, dhe pjesa tjetër e tretë ishin Partinë Demokratike, do 45-10%. Dhe unë isha administratori përgjithshëm për këtë. Dhe ngrit Telearbëria, dhe kur ka filluar transmetimi Telearbëria, ka filluar me siglën të Muzeumit Kombëtar. Dhe ka qenë Telearbëria, jo të varë, si që ka qenë më parë. Ishte një punë e vështirë, sepse ishte një eksperiencë e re për mua, duhet gjenja njerës për të kompletuar televizionin, për emisionet, për ato. Dhe sa shkoj, dy vjetë, masaj Telearbëria kalojnë duart të tjera, unë kalojnë televizion tjetër në STV, ose nga nesër të vë, kalovën e rrallë të vë, nga rrallë të vë, Adriatik të vë. Dhe gjatë saj periude, isha dhe korespondent i rrajt DSF-s e TSF-s. Pra, pjesa e televizionit ka qenë një eksperiencë re për ty. Në fakt, mendoj që do të rikthehemi dhe njerës, sepse do dhe të pjesa më pas për pjesën e dokumentarve, por do dhe të kaluja pak tek fotot. Në fakt, është e pjesa ime preferuar, sepse ma pëlqejnë shumë pjesa e fotove. A kujton fotoja e parë që ke shkrepur? Dokumentari parë ka qenë në vitin 2000, ku bashkë me Ilia Terpinin, ka qenë një nga operatorët më të suksesën të kinostudios Shqipëria sot, atë unë e thrita në televizionin Real TV, e punsova atje dhe bashkë bëm dokumentarin e parë për një vizit në Athin, ku unë atje kam bërë edhe skenarin, edhe kam vënë dhe muzikën, taj dokumentar. Më vonë, mi fjallë, vazhduan dokumentarat të tjerë, mi fjallë, në bashkëpuni prapë me Ilia Terpinin, Shqipëria në Europë, e cila u dha në sedim tonë, në ambasadën tonë në Itali, në Romë, edhe në ambasadën e Vatikanit. Për festat e 28-29 dore. Ishte diçka e re që tregonte ndryshimet që kishte Shqipëria në ato vite. Masaj vazhduam dokumentar thjesht. Fotografin, si mund ta quajmë? E ke profesion apo pasion?
Fotografinë e kam pasion, ose dashuri, ku i thonë. Fotografia është dashuria ime, ashtu si që është dhe muzika, ashtu si që është regjizuar. Po, fotografinë unë e kam pasion. Nuk e kam, do, profesion. Unë Nuk shdoj mund ta gjë e quajmë bëj me profesion, një qef. pasion një E bëj me veçantë. qef. Për shembull, profesor, më parë kishte vetëm foto bardh e zi. Tani janë ngjyrat që bëjnë foton më të gjallë portretin, objektin, por trendi sot më është ka dalë domethënë në modë që të bëjmë fotot bardh e zi, pasi mund le të themi që i quajnë artistike. Cili është mendimi juaj për foto bardh e zi atëherë, për foto me ngjyra sot dhe trendet e kohës që sot i përdorin të dyja? Tani me fjalë ka rrymat të ndryshme, sepse edhe trint me fjalë kanë perfeksione, kanë aparate të ndryshme, kanë metoda të reja e tjera, po bardhezia është mbret, si në atë kohë, edhe në këtë kohë, sepse bardhezia të regon komplet ashtu si qenë, kurse ngjyrat është si të ngjyrosës një tjetër me bojërë. Fotografia me ngjyra është më reale dhe është mbreti fotografisë. E vërtet. Në fakt, unë do të rikthesha edhe një herë tek pyetja e parë që bëra për pjesën e fotos, sepse dia të dia nuk e di nëse të kujtohet na përshkruaj pak a shumë foton e parë që ti ke shkrepur. Foto unë kam për shumë, që ku isha në 8 vjeçare. Kjo ka qenë sepse daja im ka qenë drejtori i ATS-s, dhe unë gjithnjë kam pasur në dorë aparate, duke filluar do nga Fedi, Leica, Ruse, Zorki, që ishin aparatet atërshme, dhe tek Exacta, që ishte aparat gjerman, ishte shumë i mirë. Edhe ato i kam përdorur që nga 8 vjeçaria e deri në gjimnaz. Fotografi bënim me kolektivin e klasës, bënim nga liçeni, bënim në Lur, kudo që shkonin. Edhe unë gjithi kam qenë i kënaqur me fotografit që bënja, si dhe shokët e mi. E kuptoj. Sot, për një foto, ne bëjmë disa foto për zgjedhja atë që na pëlqen më shumë, sa foto objektit ose vetes tonë. Por ju, kur fotografonit, si realizonit foton që dëshironit, ose sipas jush të ishte akoma dhe më e bukur? Dëgjoj, foton po se dashurove nuk e bën mirë. Duhet ta dashurosh Në edhe duhet ta çkuptim. interpretosh atë dashurinë në foto. Po e bëre kështu në mënyrë mekanike, nuk është foto. Tani kanë dalë me celular, del me Po, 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 celular, po celulari është diçka që është e shpejtë me fjalë, edhe për të krijuar një moment, po nuk është foto artistike, nuk është foto që ngelet. Fotografia me aparat është domo mbret. pa, përmendë gjë përgjigjes pjesën që duhet të dashurosh foton. Në çkuptim, le të themi për ata që po na ndjekin, mund ta Duhet shpjegoj. ta dashurosh foton, ka shumë shumë gjëra. Se kur dashuron foton, dashuron natyrën, dashuron personin, dashuron me fjalë çdo gjë, ngjyrat e tjera. Këto janë komplekset e fotova. Po si patë këto dashuri për këto të treja, foto nuk del. Duhet të sjellësh natyrën, duhet të sjellësh ngjyrat, duhet të sjellësh edhe personin. Po, patjetër. Po ishte një person me fjalë që rri në ursës, bëj ti sa duash foto, s'del foto e bukur. Në A, vërtet. po Dhe dalin. pa. Dhe në fakt duhet jesh më lumtur sa më buzëqeshur që dalë sa më reale tek pjesa e fotos. Ke shumë të drejtë. Në fakt, profesor, dhe dhja diçka. Më thuaj, a ka patur ndonjë rast që s'të ka pëlqyer një foto që ke bërë dhe je mërzitur në ato moment, apo ke marrë guximin dhe ke ribër foton le të themi? Ka pasur shumë raste në fjalë që nuk kam qenë i kënaqur. Disa don ndoshta për fajt tim, disa ndoshta për fajt personit që fotografoje ose të natyrës si ashtu. Un jam gjithnjë kërkues ndaj vetes time, kërkoj gjithnjë të bëj më të bukur në fjalë. Dhe nuk kënaqem asnjëherë me ato që bëj. Jam kritik ndaj vetes, them diku çfarë don kjo, diku çfarë don ajo, diku nuk është mirë kjo. Shumë të tjerë thonë është shumë e bukur, ose thonë je mjeshtër, unë nuk e konsideroj vetën Nuk mjeshtër. ndjesh po i kënaqur me Unë vete. kërkoj gjithnjë më të bukur në foto.
Kërkon më të mirë nga vetja dhe po, je shumë kërkuar se kuptoj. Në fakt, tek pjesa fotografive, më tregu pak cili falënderim ose cili koment ose mesazhet ka ngelur në mendje kur dikush ta ka bërë pasi ke treguar foton që i ke bërë. Mua më bëjnë shumë mesaje në fjerë kërë nëzjerë fotografi. Unë kam i diçka. Unë fotografit nuk i mbaj në sirtarë. Qëfar fotografi fotografoj në gjithë Shqiprinë, unë i nëzjerë. Letë kënaqë njerëzit, letë shikojnë njerëzit, letë shikojnë vëndin e tyre, letë shikojnë natyrën, letë shikojnë malet, lumejt, detin, gjithë shka që unë fotografoj. Ata që e përqenë, më bëjnë urime. Ata që se përqenë. Ka dhe nga ata që thonë, atë që ta ke bërë këtë, me fjallë, këtë malë, ose këtë detë, ose këtë liqenë. A ju është pasionim. Po, Dhe besoj se vete kam standa. arritur dhe një farë vëndin. Po, vete standa, i bën foto shpesh. Jo, vetës ti me shumë rralë, shumë rralë. Pse? Ose s'ka kusht më zje. Duhet kemi një tjetër që të më bëj foto. Unë Po, zakonisht bëj foto. Kështu e që kuptoj. edhe kur më nxjerrin jo mirë me fjalë, edhe nuk Nuk kënaqem. të nxjerrë ashtu si çtu. E kuptoj. Në fakt, profesor, do doja të riktheshim prapë tek tema për cilën folëm çfarë. Tek pjesa dokumentarit. Në fakt, do doja të lexoja disa nga dokumentarët që ti ke marrë pjesë, Sergj Zdo, që si operator, në vitin 2001 në filmin dokumentar Një udhëtim në Athinë. Ke marrë pjesë si regjisor, në mos gaboj. Regjisor edhe kam edhe muzikën. Në vitin 2002 në filmin dokumentar ASP, si regjisor dhe operator. Në vitin 2003 në filmin dokumentar Shqipëria në Europë, si Po. operator. Në vitin 2005 në filmin dokumentar Dashuria e një zonje ta plotësoj Fran. Dashuria e një zonje franceze për Shqipërinë Pa. është për motrën e nënës mbretresh. Muselia e quhet dhe është në Nice të Francës. Në vitin 2006 në filmin dokumentar Cezës. Në Po. vitin 2000, pa, në vitin 2007 në filmin dokumentar Pse. Në vitin 2009 në filmin dokumentar Ëndra e Çamërisë si operator. Në vitin 2010 në filmin dokumentar Panajot Pano. Në vitin 2012 në filmin dokumentar Midis dy kohëve si operator. Në vitin 2013 në filmin dokumentar Margarita si regjisor dhe operator. Në Jo te Margarita, nuk jam regjisor, jam operator. Regjisor është kujtimi qonaj. rregull, më fal për gabimin, por ta kam shpërndarë se regjisor, por nuk ka problem. S'ka problem. Në vitin 2014 në filmin dokumentar Ditëlindja e një qyteti, në vitin 2015 në filmin dokumentar Një jetë me dashuri për pikturën, në 2016 në filmin dokumentar Së bashku, në 2017 në Bukuritë e Bjeshkëve, në vitin 2007 në vitin 2017 po në vitin 2017 në Gjithçka për Kosovën. Ke marrë pjesë në pas një vitin 2018 në Apostulli i Flakti i Betashizmit, në 2019 në filmin dokumentar për Pamekën, në 2020 Meteori i Lirisë dhe në vitin 2021 në filmin dokumentar Histori, Kapedanet e Gorës. Kapetan Po. e Gorës edhe e kapetan e Gorës. Më Është fal një pak film. për eksperiencat e të gjithë këtyre filmave dokumentarë që ti ke marrë pjesë, njerëz si operator, njerëz si regjisor. Unë fillimisht e kam nisur si operator, pavarësisht se isha regjisor në film. Edhe kam punuar me Ilija Terpinin, kam punuar shumë, shumë filma, mbajnë filmën e regjisorit Kujtim Gjonaj, i cili me fjalë më dha dhe dorën për të bërë dhe regjisor, më fjalë. Pavarësisht që punoja si operator, me Kujtimin unë kam bërë gati 6 dokumentar, 6-7 dokumentar. Masaj kam bërë 2 dokumentar me Sajmir Kumbaron, prapë një regjisor i jashtëzakonshëm, është Ditëlindja e Qytetit në Memalie dhe Bukuritë e Bjeshkëve. Dhe më vonë, me fjalë,
dola vetë, edhe si regjisor, edhe si operator, edhe si skenarist. Po, të pashtyre janë kujtimet për Margarita Xhepën, të cilën me fjalë ne jo vetëm e regjistruam në Tiranë, po e regjistruam në Lushnje, në atje ku ka lindur te shtëpia e saj. E kemi shkuar në Greqi dhe në rreth të Akropolit, Margarita Xhepa ka interpretuar. Me Margaritën janë kujtimet më të bukura që kemi bërë. Në fakt, do të ndalëshin pak më gjërë, po, në ndonjë film dokumentar, ke marrë pjesë edhe vetë, përveç si një regjisor, si një operator. Po, domthonë, si regjisor, si operator, më fjalë kam bërë për një piktor. Dashuria e një piktori për artin. Ai është Sulejman Prenjasi. Është një piktor, më fjalë, që e ka filluar punën, domthonë, është njohur si piktor në moshën 67 vjeçare. Ka punuar me shumë piktor të mëdhenj, sidomos në Itali me Ibrahim Kodrën. Dhe aty lindi ideja për të bërë një dokumentar për jetën e tij. Edhe me Sulejman Prenjasin kemi shëtitur gati shumë vende të Shqipërisë, mi fjalë, sepse edhe Sulejman Prenjasi kishte lëvizur erë në Korçë, erë në Lubonjë, erë në Skrapar, edhe në Tiranë. Edhe me atë kam bresat nga më të bukura, mi fjalë. Në fakt, qëllimi i pyetjes së dytë dile është nëse ke marrë pjesë ndonjëherë vetë si aktor. Ah, jo, Si si pjesë të vogël. aktor. Jo, s'ka marrë pjesë, asje. Pse? Asje nuk kam. Sepse kam qenë gjithnjë me fjalë në rolin e atij që është mbrapa. Jo, gjithnjë me fjalë. Aktorët janë gjithnjë që shikojnë. Kurse ne jemi ata që i shikojmë dhe i vendosim. Në fakt, do të ndalesha pak tek librat, që janë gjë më kryesore e dijes së njeriu, të cilat ndihmojnë animikun më i mirë. Si ke patur ose si ke marrëdhënie me librat? Ah, me librat, dikur, kur isha në 8 vjeçare, sidomos në Pallat Pionerit atëherë, isha në grupin e korit, mua më quanin filozofi, ma kishin gjitur nofkën filozofi, nga që lexoja shumë libra. Po të vishë në bibliotekën e shtëpisë time, mund të gjesh mbi 1000 libra. Nga të gjitha format, poezi, prozë, dramë, të gjitha. Në fakt, profesor, unë do të ndalisha pak tek mesazhet që kemi marrë që nga momenti që kemi hyrë live. Jo më kohë të lash për në fund, sepse janë shumë. Do të ndalemi te Geraldo Dervishllari, thotë mirë mbrëma dhe përshëndetje të gjithëve. Thonë hake mirë mbrëma ty dhe profesorit. Luleta jeta mirë mbrëma Klea, urime ty dhe profesorit dhe Klisa dhe suksesën. Në fakt, dhe të thoja të gjitha ta që janë duke na ndjekur, që të komentonin live në çdo puntat të emisionit, sepse kam aq pyetje pa fund pyetje në privat, nuk do të jetë më një tas një pyetje pa e bërë, sepse janë vërtet shumë interesante. Margarita Nikoli Bardhi, bravo drejtuesi e re, suksese drejtuesis dhe të ftuarit. Amla Munçaj, mirëmbrëma urime dhe suksese. I falenderojmë të gjitha ata që kanë komentuar. Dhe në fakt, unë i përshëndes sepse janë miqtë e mi më të mirë të cilë më mbështesin. Në fakt, do të kaloja dhe në privat. Ana Kristiana thot, Klea urime dhe suksese sonte në emisionin tënë në botën e Kleas. Ermian Dervishi thot, urime dhe suksese, Klea, ty dhe të ftuarit, ju falenderoj të gjithëve, nuk e di, do të kontrolloj edhe në fakt i pisa reklamës, sepse ka rastis që edhe gjatë postimit të reklamës komentojnë shikuesit. Nuk duhet mi këte në bëjë pyetje pa e lexuar, ndoshta mund të kej komentuar diçka pak më interesante. Joja ka e të bravo e bukura, shumë falem derit. Amla Muçaj urime suksese, Bruna Qileposhi suksese bukuroshe, Andi Meçaj urime shumë, Rudina Papajani urime zemër, Rovena Vata Mikeli ka dërguar një zemër, shumë falem derit dashur të përshëndes. Albana Bana thot të lumt yll, Rekoni thot urimet më të përzemërta, dhe Irena Miqi thot bravo. Të dashë shikuesi, një falem derit që të gjithve që keni komentuar në reklamën dhe në postimin gjatë emisionit live dhe emisionin në botën e Klias. Në fakt, profesor,
Nuk e din që fëse ke do një këshilë ose mesaj për të më thënë mua. Nuk dhe më bëllim bisedën akoma. Edhe unë të uroj, edhe unë të uroj për projekt të iniciativë të bukur që ke bërë. Bravo të qoftë. Dhe në fakt një pyetje e drejtë për drejtë, si u ndjeve sonte me mua në emisionin në botën e kia si i ftuar? Të them të drejtë, unë ndjeva mirë, sepse ti një vajzë me fjalë që ke kërkesa ndaj vetes tënde dhe unë besoj të kam ndjekur i çik. Sikur ke qenë e vogël, e deri tani. Dhe të respektoj për arritjet e tua. Në fakt, unë një më kod e lash për në fund, sepse ti ke qenë ai që ke bërë realizimin e disa fotove të mia. Tash më kujtoa në fakt dhe e lash më fund sepse ishte ëmbëlsira që më pëlqeu më shumë. Ti ke qenë ai që ke realizuar disa nga fotot e mia, nuk e mbaj mend vitin, para disa vitesh në shkallën e Tujanit. Dhe njërë prej fotove, unë preferuja të vendosja në fotore profilit, sepse më pëlqeu të shumë. Në fakt, nuk e ti, çfarë mund të më thuash diçka për atë eksperiencë të themi, ose realizimin atyre fotove. Se nuk e Nuk e di di, nëse a i kujtohet, ke kanë ato qenë foto? I ke ato kërkues. foto apo I kam jo? akoma. Ato janë foto shumë të bukura. E vërtet, e vërtet. Mbaj mend, kemi qenë ku unë kërkoja të foto, kërkoja kapuqin, gjupin, fotove gjupin e rosë. Dhe të gjeja në fakt fotot, për të treguar tani live, sepse janë foto që më kanë gjelur në mëdhe. Kjo, zot vdes, kjo është fotoja që më pëlqen më shumë. Ke Se edhe të ti tjera nësë... më të bukura, ke edhe të Pa, tjera më po, të pa bukura. tjetër. Do të gjej, se zbanë. Ka shumë kohë në fakt që janë realizuar si foto. Ai ishte fotoja ime preferuar, ai që tregova. Ka më shumë postime dhe nuk. Ti je vajzë e talentuar, edhe kërcenje, edhe këndonje, edhe e prezentonje. Edhe unë gjithjet kam thënë mi fjalë më mirë të prezentosh edhe të vazhdo shkollën. Po, pa tjetër. Më pëlqen fakt gazetarias, nuk e di, gjej më tepër vetvete, se sa tek pjesë edhe kërcimi pa tjetër, po, se sa tek pjesa e këngës, edhe pikturën, le themi që mund të abaj si pasion në të ardhmen. Je në atë periudhë si qisha unë që kisha shumë hëndra, po tani ato hëndra duhet të drejtojnë një rrugë. Të Më pëlqen tjera, dhe pjesa, ato po. mund t'i kesh gjithë një, ato pasione për muzikën, për valën, për këto, po duhet të zgjidhësh një drejtim. Po, pa tjetër. Me vërtet, normalisht. Da shumë mirë që jemi live në emisionin në botën e Kleas. Unë po mundohem të gjej fotot. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me regjizorin Kristaq Janushin. Tema për cilën diskutuam ishte rreth jetës dhe karrierës së tij. Dhe në fakt, më duk një temë interesante për të sjellë sot, sepse më pëlqeu edhe tek pjesa e biografisë, ku ke marrë pjesë si drejtori i shtëpisë së rinisë numër 1, ku ke ngritur grupin orkestral me këngëtar. Në fakt profesor duke qenë që ke marrë pjesë në grupin orkestral me këngëtar, si drejtori i shtëpisë së rinisë. Ke patur ndonjë këngë të preferuar, marrëdhënie me muzikën? Dgjoj, atëra ishte një eksperiencë e re për ato grupe, më shumë. Edhe unë isha ndër grupet më të mira mas grupit Lat-Kotanit. Pse? Se edhe instrumentistët që kisha ishin nga instrumentistët më të mirë. Kisha Ilir Ballën, që ishte në fizarmonik, kisha Redon Makasin, që i vite dhe kitarës edhe klarinetës, kisha Alban Lishin, që i vite saksit, kisha Bledar Sejkën, që ishte në kitarë, kam pasur Tiola Toskën edhe shumë këngëtar të tjerë. Edhe problemi ishte se ata ishin të apasionuar shumë mbas muzikës. Unë kisha raste në fjalë që edhe i kyçja të shmirë nis që të mësonin ato partitura që u çonja unë ose ato këngë që u çonja unë. Kam dhënë disa koncerte me ata, më shumë, për Frontin Demokratik, për Komitetet e rinisë që ishin atyre, për
shkollat, vinin bënin mbrëmje atje tek mua, gjithë shkollat e asaj zone. Në fakt, profesor i gjeta fotot, pas shumë mundimeve, është kjo foto jak. Tu, po, e ti së dalojt. Aja është foto e bukur. Aja është foto e bukur. Sepse ka natyren mbrapa. Në fakt, po i tregoj të gjitha, kur janë të kërtisë se mund të këtë telefonin. Më duket se ti kam bërë dhe bardhezi. Po. Po, shumë e bukur. Janë këto fotot, kërë kam atë foto në kapuqë, voj të majhë shumë për të gjithëve të kapuqën. Kërë shikoj vetën tani, fotot janë bërë në 2021. Oh. Se nuk e di pse më duke vetja shumë e vogël. Jo, 2021. Tonë përqeja duke që kisha drejtuar vlogën. Nuk jam bërë në 2021, duhet jam bërë mërë prara. Në 2021 është foto e kam pëstuar. Shumë bukur dhe e. Në fakt, profesor, do të ndalisha pak edhe tek pjesa, duke qenë që e marrë aq shumë muzikën. Në fakt, do ta kesh vënë re edhe ato 7 vite që ke jetuar në Tropoj që vallën ata e kanë pikë të dobët. Me vallët si ke punët, si e? Kërcen? Dëgjoj tani, harrova të them diçka më fjalë. Pa. Kur kam punuar me dokumentarët, unë kam qenë i lidhur me regjisorët më të mirë që kanë qenë në Shqipëri. Do sa krahas Sami Kumbaros edhe Kujtim Gjonaj, kam punuar edhe me Esat Mistiun, që është një personalitet, më fjallë, si regjisor, me Piro Milkanin, edhe kemi punuar goxha bashkë me ta. Me Sajmirin unë kam bërë dy dokumentar që më kanë ngelur mëndje, sepse Sajmirin është edhe profesionist shumë i mirë. Kam bërë ditindja i qytetit, për qytetin e Memalijet, u vu ky hemër, sepse Memalijaj ishte një qytet i përbërë, më fjallë, që u bë mas shtirimit. Edhe nuk dije se qa viti ishte themeluar. Dhe gjithë filmi u organizua në këtë mënyrë që në përthënjet e njerëzve doli data kur ishte themeluar si qytet me Maliaj. Po prap edhe me Bukuritë e Bjeskëve që kemi bërë një dokumentar një 19 minutash për Valbonën, që është një dokumentar shumë i bukur. E vërtet. Pa. Në fakt, do të gjitha të fotën që kam bërë me kapuqën të tëndë, mos gaboj. Po që nuk më të delë. Kore kërkon të qka nuk të delë. Eksperiencë ka qënë edhe filmat që kemi bërë në Kosovë. Në Kosovë kemi bërë gjithçka për Kosovën, kushtuar Ramusha Radinej. Atje kemi ndetur mbi 3 muaj dhe gati kemi shëtitur gjithë Kosovën. Edhe tjetra ishte për një erotë që është në Gjilan. Edhe aji ishte një dokumentarë goxhejmë. Dhe në fakt, profesor, të pjesa e fotove, kemi dhe foto në dajt të realizuar nga tim, por që nuk përgjia për momente për të treguar. Bajmën, kam qenë në prezantim atë vit kur ti ke realizuar fotot. Të takova rastësisht dhe po mendoja që pse jo mos të të kemë edhe në emisionin tim për të folur më gjatë rreth eksperiencës tuaj. Në fakt, nuk e dija që më gjatë rreth karrierës tuaj që ke marrë pjesë regjisor si operator. Dhe më vjen mirë shumë që fillimisht që pranove të ishe i ftuar imi mbrëmjes dhe ishte kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Faleminderit juve dhe urime dhe suksesin në punën tuaj. Shumë faleminderit profesor. Do uroj shumë suksese dhe shpresoj që në të ardhmen kem sa më shumë foto të realizuara nga ti. Faleminderit shumë profesor, ishte kënaqësi, shpresoj të jesh ndjerë sa më mirë
Dhe të urojë shumë suksese. Natën e mirë. Natën e mirë. Faleminderit. Dhe në fakt tani të dashur shikues të emisionin në botën e Klias, edhe këtë të shtunë, emisionit i erdhi fundi. Unë ju falenderoj të gjithë shikuesve të dashur që komentoni në çdo puntatë të emisionit tim në botën e Klias, që më mbështesni gjithmonë sepse të them të vërtetën, ju jeni mbështetja ime më e madhe. Ju falenderoj edhe për pyetjet interesante që bëni dhe falënderimi më i veçantë ai më speciali se çdo të shtunë shkon për administratorin Kram Tim të Djath, Shqiponja Panajotin. Por edhe për djalin e regjisë Erë, që dhe ai është një anë në krautin të djallë, sepse e bën të mundur që emisioni në botën e Klias të dalë sa më i bukur, sa më special dhe sa më i veçantë. Unë ju falenderoj edhe një herë dhe shihemi të shtunën që vjen. Ju le takim të shtunën që vjen. Mirë takofshim.